Jemi rikthyer sërish në studio për të bërë një bisedë, unë shpresoj të jetë këndshme dhe të merrni këshillat e duhura, por do të flasim për të stiluar ndryshet dhe modele ndryshe të flokëve. Do të përqendrohemi tek njëri që unë këshillova dhe pak më parë, një traditë e cila vjen nga Afrika e Largët, por edhe Amerika e përdor, sidomos pjesa e Amerikës Latine në të cilën e kemi parë zonja, e kemi parë vajza me ato flokët me gërsheta mini të vegjël. Një ndër duart e arta në Tiranë, të cilat i realizon këto, është edhe parukeria dhe estetistja e mirënjohur Merita Meri, ju e njihni të gjithë. Merita, mirë se vjen, është kënaqësi që je këtu. Do të flasim për një pjesë që mua nuk është të më takon shumë, por që zonjave edhe mund të interesojë dhe ta shpjegon. Ka një emër zyrtar me cilin njihet ky model i flokëve? Apo? Nuk ka diçka specifike, po thjesht është... Mini gërsheta, në qofë se mund të quaj. Po. Dhe a është sot një trend edhe në Shqipëri? Po, vitet e fundit, dhe më thonë vjetë edhe si vjetë, janë goxha në modë. Preferohen nga të gjithë, dhe më thonë brënda dhe jashteti. Sidomos nga këto vipat, si mund të themi këngëtaret e shumë e shumë të tjera, janë shumë të preferuara. Ne ke bërë dhe këngëtare? Po, po, plotë. Foto do të në ndimojnë, sepse ne kemi sjellë dhe disa foto të personajëve që ju keni realizuar. Sa kohë duhet për të realizuar një model të tjilë? Për të realizuar një model të tjilë duhet një kohë, e gjatë normalisht. Aty më varet pastaj nga staf i punës, që qërë zëdu kam një staf shumë të mrekullushëm për këtë punë, sepse më varet dhe sa punëtor mund të punoj në kokën e një personi. Pra nuk mund t'i bëj vetëm një. 3 deri në 4 orë, absolutisht janë. 3 deri në 4 orë, palimisht. Në që se do bësh një punë të mrekullushme, s'mund dhe të ta bësh për një orë e për një gjysë orë. Pra kërkone dhe kohën në vetë. Do kohën e durë, pa tjetër. Kure ke bërë për herë të parë? Para... Sa vite ka? Para 4 viteve. 4 viteve, që është realizuar. Po këto 2 vitet e fundit, vjetë dhe si vjetë, është goxha e preferuar. Bëjnë në masë, besë, në masë, jo vetëm personajët publik, por edhe vajzat e... Të gjitha, në përgjithësi të gjithë po i bëjnë, sepse janë shumë praktikë. Janë shumë praktikë, janë shumë komodë, vajzat në dijen mirë, dijen të qeta, janë shumë të leta, janë shumë të leta, lahën, thahën normal. Si që mund të përdorë lajtë dhe i normalë, ndryshë nga rasta që kërkoj një lojë trajtime më specifika. Absolutisht po. Janë shumë praktikë si shta thash, ato mund të lanë si mund të lash një flokë original, mund të lash dhe ato pa pikë problemi fare. Ja, ku po i shojmë edhe konkretisht të realizuara nga ju, këto flokë të cilët, për këto po flasin, mini gërsheta të cilët duket si kur aty do të qëndrosh për ditë të tëra për t'i realizuar. Me gjitha të meritikë si... është një punë shumë e vështirë, normalisht. është një punë shumë e vështirë, por... Në fund, kur del një rezultat shumë i bukur, është knajsi. është knajsi. Unë këto i kam mësuar jashtetit, normalisht. Aty është marrë dhe kultura. Shkoj shumë në për evenimente, në për këto seminare, të këto trajnimet, dhe i kam mësuar jashtetit. Aty ishte tendencë, po themi, për sa kohë të është dashur që ti mësosh. është e vështirë? Jo shumë. Jo shumë, por sigurisht që jo çdo kush mund t'i bëjë. Jo çdo kush mund t'i bëjë, normale, shumë normale. Po shoh që ke realizuar edhe në ngjyra. Janë nga një flok shumë i shkurtër, nëse shikon, nga një flok super i shkurtër. Mund të realizohet? Është realizuar një. Çfarë teknike ndjek? Sepse kjo është një teknikë me zjatje e flokut. Jo të gjithë mund ta bëjnë këtë punë, domethënë kjo është zjatje e flokut, por është dhe floku. Është floku afrikan siç e the edhe ti. I cili është enkas për këtë. Është enkas për këtë gjë dhe mund bëjsh një zjatë të duhur sa të duhe, me një flokë super të shkurëtër. Mund të realizohet. Mund të realizohet. Interesante, që diqme, por që juve specialistët edhe mjeshtët të kësaj pune i dini më mirë këtë pjesë. Personajë publik të cilët i ka realizuar, unë kujtoj, s'ka nevoj të kujtoj se ja ku doli dhe foto është Poni, është Anjeza Branka, ka këngëtare të tjera. Janë të shumë të dhe nuk i kisha fotot për momentit e gjithë të gatshme, janë shumë personajët e njërë që kanë bërë. Sa ko mund të mbahem? Këto mund të mbahem në bëgjesh muaj. Bëgjesh muaj. Në qovë se i trajton mirë, në qovë se bon lajrë në duhur, në qovë se mund të vishë në parukërit të pak të njëherë në javë, për kujdesin atyre të kujdesin mund, ato mbajnë goxha. Mbajnë bi 6 muaj. Sa shpesh duhen lërë? Njësoj si që... Njërë në 3 ditë. Dyrë në javë në sakt. Dyrë në javë. Dyrë në javë. Anjeza, të cilën unë e përmënda edhe pak më parë. Sigurisht që kërkon një loj kujdesi edhe pak më specifikë. Absolutisht po, sepse... Vetë kujdesi, sepse është një flok i lidhur. Vetë kujdesi është në masë për ato, sepse në shumë se ti ve një shampo,
ose në qoftë se nuk përdor shampon specifike, normalisht mund të lëvizim nga një flaku shkurt edhe mund të rrëshkasi. Normalisht që duan, po, edhe mund të rrëshkasi, se unë i kam bërë çuditëra në një flakë super të shkurtër. Kur të them super të shkurtër, nuk mund ta imagjinosh dot. Në një baluke se si e jotja. Te flokët mund të bëhen ashtu. Mund të bëhen. Meqenëse dolëm tek unë meshkuj që i bëjnë këto, këtë model flokësh ka. Në fakt janë më të prirur drejt rastave, por edhe këto. Rastet e rada po ka. Ka, mund të kem bërë nga 4-5 raste, domethënë, tani për tani. Po, sigurisht janë në masë, 4-5. Sigurisht janë të djem modela. Model. Të cilët i preferojnë dhe mund t'i mbajnë këto. Përse i bëjnë? I bëjnë sepse e kanë kulturën, e dinë çfarë është ky model flokësh, kanë parë dhe i pëlqen dikush tjetër. I bëjnë normalisht, i bëjnë sepse ndjen komoditeti që është komoditeti në radhë të parë. Komoditeti po dhe ndjen rahat e para, e dyta sikur janë pak në trend, e kupton? Duket si çuna trendi, po. Po duket vetja trendi edhe i pëlqen, ndjen mirë. Dhe i realizohet. Edhe janë shumë praktik në fakt, janë shumë praktik. Për tu hequr, sa punë tjetër çmontuese duhet? Apo kjo nuk është një proces i vështirë? Jo, është një proces, nuk është shumë i vështirë, domethënë se thjesht një lidhje është. Hiqen kollaj. Hiqen edhe mund të përderisa arrim të ti bëjmë, domethënë që është puna më e madhe. Mendon ti hequr pastaj? Për të hequr s'është problem fare. Sa kohë këshillohen që ndoshta një person i cili i bën e jep shmall, ëh, edhe dëshirojnë që ti heqi më një herë. Mund të heqi apo ka një kohë që duan? Janë raste shumë të rradha. Kam një vajzë, nuk e di, e pe me flokë të kuqe. Ajo është, domethënë, shumë crazy. Do t'i ndroj një herë në një muaj, një herë në 3 javë. Do që t'i ndëroj, të bëjt koloret e ndryshme. Sepse këtë në Shqipëri është shumë e vështirë, dhe më thamë, të gjitha koloret që unë realizoj klienteve, është shumë e vështirë t'i gjesh në Shqipëri. Edhe këtë mundësia e kanë gjetur vetëm të unë edhe bëjnë eksperimentet e ndryshme. Eksperimentojnë edhe kjo është një lojë eksperimentet. Sepse edhe kjo flok, dhe më thamë, është shumë e vështirë t'a gjesh brënda për brënda Shqipëris. Unë këtë flok e marrë nga India, janë flok India, në të cilin u marrë dhe flokun original, flokun original është ekstension, bashkë me flokët për gëshete që janë apës të fatë për këtë punë. Të cilat të ndihmojnë për këtë procesin e lidhjes, po themi edhe të realizimit të këtë modeli. Pa tjetër, për zjatin e flokut, në sakt. Ka një periudhë në të cilin ndoshta është më mirë për të realizuar këtë model? Periudha verës është, normalisht tek unë s'ka munguar, gjatë gjithë kohës. Sidomos ky vit më ka bërë shumë përshtypje, edhe pse janë shumë komode, edhe pse janë shumë në mod, vajzat s'kan rreshtur gjatë gjithë kohës, edhe dimrit i kanë bërë. Megjithatë është më e këshillueshme që ndoshta pranvera. Më e këshillueshme është pranvera dhe vera. Sidomos vera, sepse për plazh ato janë shumë komod. Nuk ka. Për plazh janë super komod sepse nuk kanë problem, nuk do merresh me kreje flokësh që jo dëmtime nga dielli, jo nga plazhi. Ato janë gësheta, ato mund të mbledhësh një tavuz në ashtu dhe janë shumë komod. Edhe janë komod për shumë i kanë preferuar shumë. Në sezonin veror shumë jashtë masë vjet kanë pas shumë kërkesa. Edhe si vjet deri tani kam kërkesa të ndryshme. Shumë kërkesa të ndryshme. Mund të ndryshojë ngjyra në kohën kur janë flokët të tillë? Apo jo, ato do të ruajnë. Ngjyra realizohet vetëm në moment që e vendos. Sepse më pas nuk mund të ndrohet. Absolutisht jo. Sepse kjo nuk është flok original si kur janë ekstejshmet indian. Kjo është flok apostofat për gërsheta. Një cili nuk mund t'i bësh klientit ngjyrën e përshtatshme që ai shkon. Në atë moment mund t'a sugjerosh, ti ke flok të zeza, po ty më shumë të shkon kafja, kupta? Në atë moment mund t'ja realizash, ose i ke bjonde, po të shkon portokallia, ose i ke kuqe, po të shkon e zeza, diçka e tillë. Mund t'ja bësh në moment. Shumë interesante, por ka më pas një lloj kujdesi përpos larjes që ju e shpjeguat. Kremra që mund duhet përdorur apo elemente tjerë? Absolutisht ja, thjesht larja të bëhet e rregullt, me shampo specifike, plus asaj një gjel, gjel për rimbajtje, sepse në qofse është një flok shumë i shkurtër, normalisht jo të dalin në fije në gjë, edhe me një gjel, i stilon edhe është... Edhe shkojnë prapë në vënd edhe janë mëse komode për të realizuar. Deri në 6 muaj mund të mbahen edhe më pas, çfarë kërkon? Pas 6 muajve çfarë? Pas 6 muajsh mund të heqësh, mund të ndërrosh ose mund çfarë duash, edhe mund të ndërrosh, mund të bësh diçka tjetër. Duken shumë të rëndë. Absolutisht ja, në kokë janë shumë të lehtë. Të gjitha, domethënë klientët që vinë këtë pyetje bëjnë. Të lutem janë shumë të rëndë se si mbaj dot. Të lutem peshojnë shumë se mos më shkul flokët. Absolutisht ja. Prandaj ta thash edhe pak më parë. Ky flok është specifik për këtë gjë. Ky flok vjen nga India, nuk është flok kinez. Po ti flok kinez, okay, janë dakord që ti shkatëron.
sepse peshon. Mm-hmm. Gjatë larjes peshon, nuk e than dot ujin. Kurse këta janë flokë normal që I lan, I than normalisht. Mm-hmm. Dhe që mund të realizohen mirë, ne kemi dhënë një këshillim konkret sot për këtë model I cili duket se është super në trend, por super në trend, në këtë vit është super në trend. Por sigurisht që ka edhe forma tjera. Me sa kuptoj njerëzit ndjehen rahat në këtë mm-hmm. proces pune. Edhe I duan. Edhe I duan. Aq më tepër që kërkojnë shumë. Është futur edhe tek meshkujt kjo pjesë, sigurisht që do t'I realizohen. Aq më tepër kur shohin më pas edhe personazhe. Janë kolore të ndryshme, domethënë. Të cilat të gjitha llojet e koloreve. Ëh, janë edhe personazhe të publik. Janë mbi 10 nuanca. Ëh. Mbi 10 nuanca të flokëve që mund të realizohen. Shumë interesante. Kështu që vajzat që kanë patur dyshimin ti bëjnë apo jo, e morën ndoshta një përgjigje sot në One Morning. Merita, të falenderoj shumë. Faleminderit edhe ti. Sot shkurtimisht na dhe këtë këshillim në lidhje me këtë lloj flokësh që na troi që vëmendje dhe na bëri përshtypje të gjithëve, duke qenë se në rrugët e Tiranës shohim pafund, por është një kulturë që po e shohim gjithmonë më tepër edhe jashtë kufive të Shqipërisë, Italia sidomos shumë. Ndoshta e kemi dhe më afër edhe ndaj e shohim, por sigurisht që kërkon edhe një lloj buxheti specifik, jo çdo kush mund t'i bëj. Është normale. Sepse ka një kosto goxhat lart, për shembull në Itali shkon nga 300-400 apo edhe më tepër euro, pasi janë ato zonjat afrikane të cilat realizojnë. Është një punë lodhshme, kuptan? Është një punë shumë e lodhshme, prandaj edhe kushtojnë. Edhe kushton, po edhe materialet. Po edhe materiali, si ta thash, ka cilësi e cilësi. Ky lloj materiali kushton, nuk është e lehtë ti marrësh e ti bash. Kështu që një herë mirë I bëni, mos abuzoni me veten tuaj, me flokët tuaj. Të falenderoj që ishe sot në studio me mua. Faleminderit edhe ti, ishte kënaqësi.